Shikojmë pa kamera të lagjës. Hajde me shikojmë. Mos ka ndonjë na çuna të vërdall, bëjmë çik bombë. Po çuna, shotgunën se kemi parë më. Po më çera fjalat i pyesim. Po çuna, agron. E dale çik dale. Një sekondë pra. Alfonso është më i bukur. Po nuk po atë i emra ja. Po si më pak. Po çuna. Ah, ah, çuna, çuna. Po 2 sekonda se jemi në emision o burrë. Po çaj emision ku ti po i pjas. Zemi emisioni, nuk da halë kohë këtë të thumë, a luaj miliona euro gjana dhe ju thua emisioni. O, flok shoterda ty më na folë shu ka që po thema. O, ti mille gohën ti se vezim që e gru, se t'kisha ardhë, për që t'i baj që e gru. Se t'arin të protestat e grave këtyne. O, remi mirë në regu, qa halë i kishit i erë, burë? Ta shi, ju do boni një reklam të resin e kena i biznes të ri. Pa, ma si urdon. Po, do e bane dhe me i kam, biles, se më se thuj si urdon pape tjerë, se pape, kër i flet një njani pape, unë jam direkt e ty. Ore, qa biznes i është, më qash? Gjoj qik tash, ne kena të boj i këshu i ekip futboli. O ti o zonj, o zonj, o ti gruaja, o ti gruaj e ti. Ka mundësi me këto ironit, me këto qesh ratë. Mi kjo se atë qesh në kjo tjetër, këtë pavoshin. Ke që qesh tjela. Ape do të vinë në i... Me ke keni bërë, me quna dhe lagjes aty, me kalamajt. Do vinë këta emigrantët të Lampedusa. Ja, po. Do vinë nga Afrika, o ti marim një saj bje, 27-28, co do abim i ekip futboli. Që të qëtë në rezerva, u këtu një ani, fundet tjetëme. E da me ato ekipin e futbolit, në gjana, gjitha gjana të këna mirat, tu e këna pa gjitha. Që do, për që do një? Po ka gjitha ki futbolit, mos të apim ne njerë për kotë të shi. Se mos, ne, ore, ne deshme bje i interiner, se aq një kësa këna ne, sa ke forti me të, ba e mori e kinesi. E mori e kinesi në e futit, e me dreseja dy orë mua bedhne me atë ërë, bur. A i tërshit fishek zjarë, bje u interin. Le, e se ti ke fajn, sa është bërë në fishik zjarë. Ku do luani, që do bëni, do bëni në stadiuma, apo do lovë me qua, që ka në shkeni? Stadiumin dhe këna gjithë ne e pra, dhe këna gjithë token, të shi, po plasim me arkitektet, do bëta, njani kështë të marrë lek me fajt dhe këne e 55.000 euro. Edhe? Erdi data, kështë janë token garancije, si pa gujti lirin i morën token, për gjitha jo, 5.000 metra këtë tronë. Ma, ju me që kështë token, në duhet të mërë një ca futbolista. Pa, po marrë prate, po pëse jo, ilja, me atë rast, dhe i sa të fillojnë punë si futbolista, punojnë dhe ndërtim. Pa. Ndërtojnë stadiumet dhe ljujnë e ty. A, pëse stadiumet dhe jetë kati funit i palatit? Jo e prate, ka dhe fungu në dhejnë, s'ka, nuk ka, dhe stadium e la, jo qua ne, katë në kotë. Jo më jo stadium, stadium do ketë shu dyqane, retherodull, exchange, spa, masaje. O, dhe masaje? Bitcoina, gjana, loto, kazino, do ketë në kazino, gjana, se po ta bashkë me kull, stadiumin kanë thonë që lejohet me balë në kazino. O, është mirë, është ke, kemi super plan, kemi dhe këshu marveshe me një që punon të gjendja civile, edhe po t'jenë moshe ma dhe këta emigrantë pëshu 22 vjeshtë dhe është në 20 ajo atje, u donë? Futbolistave. Futbolistave, po. Po nërmaris. Se këta Afrikanët dhe dhe në gjanë që këshu si kur kam vuatur, gjanë si 30, si këshu. Mund t'a shkruja ty ke ajo ke raportimi që ka pas halle. E. Gjana, ke mësysh? Edhe ku ti plasim? O, ti frate! Ty është të plas, po të plas ky, pas taj kokën të murje, u tonë? Po të plasin qyre të bojnë piktur në murë! Qa kjo mua betë? U mendova se do i kishte vajtë mëndja në ide gjeniale, po kot nga umbet kohën me këto mua betë e burë, seriosisht. Po ne këna par gati gjira gjana të t'i kyso. Edhe, edhi shana ka ngell, pozieshim, kur u fotit ju, pozieshim për emri, se kjo thosht FK Arbeni, se ka plaku këti ka imi në Arben. Po. Unë po thëma FK Alfonsi, se është plaku im Alfonsi. Po e morën dhe është në ditë këtë e më morën. Edhe, se për fundim dollim konkluzion të apëm emin e lagjës, të bëm FK Selvija, kaq. Emin e skuadrës, një kjo. Ne këna marrë, këna bagati koeficientat. Sa janë koeficientat, se do shesi deshën e në marirë. Trendishet e para na duen për të nxjerrë atë investimin tonë, se kena koeficientin 7-8 këshu, do t'i shesim ato. Pastaj me vonë janë fitim gjitha. Tire si normalisht rrjedhë e gjanë, e letë që rrjedhë e gjanë. E më mirë, suksese. A ta këzoni. Nërë po bani qik reklame të lamën, mos në qatë. Si e kishte? FK Selvija. FK Selvija. FK Selvija, banë aty do ketë në fanela, aty këtë morë në fanela, geta, taka, gjanë, morë furnizime gjanë. Që reklame të bëjmë në? FK Laznia, që të temë? Jo, Selvija Arbur, FK Laznia, FK Selvija Arbur. Që Laznia të për tjetë. Ekipi më i rinë tre, ku ka këna kap do të Laznia, ne mërë vesh nga futbolja i. Mërë vesh a i nga...
O pa, ne, pa, ne, se miku truni e pa, për zonin. Ne, vajt, me gjithë të, bani atë reklamën se erdhë në nëjtë. Si ta bema, që temi? Po, shkuje skuadra së shpetit. FK Vlaznia. O, e, o, qitën e aty, ke emisioni juj, së shpeti, FK Selvia, tjere, o, palo. Emigrant në moshat e dryshme. Hajde, ca anë. Ekipi i popullit. Pa, pa. Kujte, ka t'i shkua, la. Êshtë ekipi i popullit. Ta abim në i vëndi interesant, ola. Ua, që pata më që nëse.